Përshëndetje të nderuar shikues. Në intervistën e radhës ja vorën e TV Modyl për herë të parë do të bisedojmë për gjendjen e të cilën ndodhet prokuroria e lartë publike. Shumë pak dihet për arsyen e vërtet për mbylljen e këtij institucioni ndër vite me mediat, ndërsa pa diskutim do të bisedojmë edhe për përgjimet jo legale që ndodhen këtu. Për zgjidhjet kyçe ligjore që janë në përgatitje e sipër. Mysafiri hynë është Mustafa Khairullaki, shefi sapo zgjedhur i prokurorisë lartë publike në Shkup. Mirë se takomi. Mirë se erdhët. Në opinion, shumë pak dihet për rolin dhe punën për të cilën vepron Prokuroria e Lartë Publike në Shkup. Çfarë mbuloni ju? Prokuroria e Lartë Publike si organ në suaza të Prokurorisë Shtetërore të Maqedonisë është organ i cili në vetë ngarthen më shumë punë, por para së gjithash do t'i kisha veçuar më kryesorët, ato janë se Prokuroria e Lartë Publike e Shkupit, si dhe prokurorit tjera të larta, bëjnë kontrolën dhe mbikëqyrjen e punës së prokurorve në për prokurorit themelore, si dhe marrin pjesë në seancat gjithësore pranë gjyqit të apelit. Pre disa muaj veni personi pari cili u thheq me prokurorinë e lartë publike në Shkup. Ma tregoni se si ka funksionuar kjo prokurori kaq shumë kohë pa shef të përzgjedhur, në çfarë gjendje janë pesë prokurorit e tjera publike të cilët janë nën kompetencat e tuaja? Po, përgjithja ime u bënë me 19 nëntor të 2018-ës. Deri para përgjithjes time, Prokuroria e Lartë Publike e Shkupit ka funksionuar me ushtrues detyre. Gjitha punët, gjitha obligimet dhe të drejtat i ka pas ushtruesi detyres. Ashtu që nuk ka pas ndonjë penges më të madhe në funksionimin e Prokurorisë Publike të Shkupit, Prokurorisë e Lartë Publike të Shkupit. Saktësisht nuk e di, por besoj se ka qenë dikun te një vjet apo një vjet e disa muaj. A ka pasur ngjecje në procesuimin e lëndëve dhe sa lëshim janë bërë me kualifikimet e sakta të veprave penale në mungesë të shefit? Do të thonë Prokuroria e Lartë e Shkupit nuk ka për obligim edhe nuk e ka në suazat të ligjit dhe të punës që e bën Prokuroria e Lartë e Shkupit dhe gjitha prokuroritë të tjera të larta për caktimin dhe definimin e kualifikimit të veprave penale. Ato i bën prokurori themelor në prokurorinë themelore, të cilën e prokurori i cili e punon në lëndën, e ka lëndën, dhe me vetë faktin që prokurori e merr lëndën ta punoj si lëndë, ai do ta vendos në bazë të dëshmive materiale që i ka në lëndë, edhe në bazë të ligjit për procedurë penale dhe kodit penal, do ta vendos edhe kualifikimin për veprën penale. Ndërsa kur do të bëhet vendimi i shkallës së parë, apo kur do të hudhet vendimi i shkallës së parë, domethënë i prokurorisë themelor, i prokurorit themelor, atëherë me ankimim vendimi vjen në shqyrtim në prokurorinë e lartë përgjegjëse, konkretisht shembull në prokurorinë e lartë të Shkupit për prokurorit të cilët i ngërthejnë prokuroria e lartë të Shkupit. Por e pata në kuptimin nuk ka pas gabime të tilla, nuk ka pas, nuk mund të nëse ka gabime të tilla, atëherë prokuroria e lartë së bashku me gjyqin e apelit i mënjanojnë ato gabime, edhe e kthejnë lëndën në rishqirtim. Ashtu që gabimet të tilla, edhe nëse ka, nuk janë gabimet të natyrës që nuk ndodhin. A keni akoma vështërsi për të bërë ekspertizën në vendin e ngjarjes për shkak të mungesës e mjeteve të punës? Kemi probleme reale, me probleme të tilla ballafaqohen prokurorët nëpër prokuroritë themelore. Konkretisht mund të flas për prokurorinë themelore të Shkupit, pasi që unë mua deri para përzgjedhjen në time në prokurorinë e lartë të Shkupit, ishëm prokuror në prokurorinë themelore të Shkupit, dhe atje gjithashtu ballafaqoheshim me probleme të tilla. Ballafaqohesh me probleme të tipit që nëse ndodh ndonjë vepër penale në rajonin e Shkupit dhe paraqitet nevoja që prokurori të dalë në vend ngjarje, për shkaku se prokurori tash është domini sulitus në procedurën penale dhe duhet të udhëheq dhe ta mbikëqyr mandirën se si vijohet e gjithë procedura në vendngjarje, kemi pas vështërsi në mënyrën e bartjes se si duhet të arrim deri në atë vend ku ka ndodhur vepra penale, pasi që nuk kemi automjete të cilët dhe persona, shofer të cilët na dërgojnë deri në vendin e ngjarjes. Më falni, pse nuk keni? Neglizhenca e institucioneve tjera të cilët duhet ta përmirësojnë gjendjen në prokurorit ka sjell deri në këtë shkallë. Ka pas raste kur ne vetë prokurorët me veturat personale, me veturat private kemi shku deri në vend ngjarje ose në të shumtën e rasteve kemi përdorur edhe
Ministrinë e Punëve të Brendshme. Me automjetet e tyre kemi shkuar deri në vendngjarje. Me çfarë probleme tjera është realisht po ballafaqohuni në prokurinë e lartë publike në Shkup? Ballafaqimet në prokurorit janë të ndryshme. Mund të flas për prokurorinë e lartë të Shkupit dhe për prokurorit të cilat i ngërthen prokuroria e lartë e Shkupit. Ne si prokuroria e lartë e Shkupit kemi mungesë të prokurorëve të lartë. Në bazë të sistematizimit, gjithse i duhet të ketë 16 prokurorë të lartë, për momentin jemi vetëm 11. Dy prej tyre që kanë qenë prokurorë të lartë, tash janë në këshillin e prokurorëve. Dhe vendi i tyre është në pushim. Duhet të potencoj edhe një dëkurim, që në prokurorinë e lartë të Shkupit, prokurorët të cilët janë momentalisht, janë para pensionit. Dhe njëra prej prokuroreve në gusht do të delë në pension. Ashtu që numri prej 11 do të zbret në 10. Edhe pse janë parapar 16 prokurorë me sistematizim. Numri i bashkëpunëtorëve në prokurorinë e lartë të Shkupit është i mjerushëm. Gjithë territorin e prokurorisë të lartë të Shkupit duhet përmendur se këtu bëjmë pjesë prokuroria themelore e Shkupit, prokuroria themelore e Kumanovës, prokuroria themelore e Velesit, prokuroria themelore e Kavadarit, prokuroria themelore e Gjevgjelis dhe të di prokurorit, si kur që janë prokuroria themelore e Kriva Palankës dhe prokuroria themelore e Kratovas, të cilat për momentin nuk funksionojnë, shkaku se nuk ka prokuror themelor atje, dhe mbulohen në përmjet prokuroris themelore të Kumanovas, i ngërthen prokuroria e lartë e Shkupit. Dhe gjithë këtë hapsir, gjithë këtë teritor, me gjithë këtë numër të veprave penale, e mbulojnë vetëm 5 bashkëpunëtor në prokurorin e lartë të Shkupit. Për ata thash se gjendja është alarmante dhe duhet si e si të rritet numri i bashkëpunëtorëve dhe numri i duhur i prokurorëve publik në prokurorinë e lartë të Shkupit. Çfarë plane keni për të përmirësuar gjendjen aktuale në këto 5 prokurori? Kam biseduar disa herë me prokurorin në prokurorinë shtetërore. Ajo është i pajtimi që të gjendet një zgjidhje dhe të zbutet. Do të shohim se çfarë mekanizma do të përdorim për ta bërë zbutjen e kësaj gjendje në të cilën jemi. Në një zgjidhje tjetër me veturat paktën? Me veturat, gjendja është e tillë. Prokurorët hasin në problemet të përditshme. Në prokurorinë e lartë të Shkupit nuk kemi automjet, nuk kemi veturë me të cilën mund ta bëjmë bartjen e postës, do me thënë të lëndve, në për institucionet e tjera me të cilët prokuroria e lartë të Shkupit është në bashkëpunim të përditshme. Kemi gjetë një solucion, një zgjidhje, e cila nuk është zgjidhje. E gjithë këtë punë e bëjmë nëpërmjet veturave apo automjeteve të cilat i kanë në disponim prokuroria republikane apo i huazojmë nga prokuroria themelore e Shkupit. Por ajo është edhe një vështirësi, shkaku se secila nga prokurorit që i përmenda kanë edhe obligimet e veta, i kanë edhe detyrat e veta, ashtu që kur nuk do të kenë ato ndonjë obligim, atëherë me automjetet e tyre bëjmë bartjen e postës deri në institucionet e duhura. Unë jam pesimist i papërmirësuar. Zotri Karullahi, çfarë mendoni për zgjidhjet kyçe ligjore që janë në përgatitje e sipër e që parashikojnë pas mbarimit të mandatit të prokurorëve special, ata të punësojnë në prokurorinë e lartë publike gjyqësisht e ju? Prokurorët në prokurorinë speciale, ato kanë qenë shumica prej tyre rrjedhin nga prokuroria themelore e Shkupit, kanë pasur koleg në prokurorinë themelore të Shkupit edhe tash jemi koleg me ato. Varësisht se si do të jetë zgjidhja në parlament, parlamenti çfarë do të vendosë dhe si do ta miratojnë ligjin, ne si prokurori e lartë dhe duhet të zbatojmë me dojë mos ligjin që do të miratojnë parlamenti i Republikës e Maqedonisë. Kur është në pyqe ligji, duhet zbatojt pa marë parësish e qëfar mendojnë. Si vlerësoni veprimet e prokurorëve publik rreth zbatimit të ligjit për amnesti dhe mendimet e tyre për ankesat kundër vendimeve të gjykatës e shkallës e parë? Prokurorët si në prokurorinë themelore të Shkupit, po ashtu edhe në prokurorinë e lartë të Shkupit, jo vetëm për rastet e amnestisë, por në përgjithësi, për gjitha lëndët, për gjitha rastet, vendosin në bazë të ligjeve përkatëse, në bazë të ligjit për procedurë penale dhe në bazë të kodit penal. Ashtu që gjithçka që është ndërmarrë dhe gjithçka që është vendosur në bazë të këtyre dy ligjeve dhe ligjit për amnesti, i cili u miratua
pak më parë nga ana e parlamentit. Pjesëmarrja juaj në këtë intervistë tregon se prokuria themelore publike ndal ka ndal po ndryshon, po hapet për opinionin, po ku ishit kaq shumë vite dhe si do ta kompenzoni kohën e humbur ndër vite me mediat? Unë si prokuror në prokurorinë themelore kam ushtruar edhe detyrën si zëdhënës i prokurorisë themelore. Nëse do të bëj një retrospektiv nga karriera ime, kam punuar edhe si gazetar një kohë. Ajo ishte në 2003-ën, 2004-ën dhe 2005-ën. Gjithashtu kam punuar edhe në përshumë institucione të tjera. Më shkaku pse prokuroria në përgjithësi si prokurori, duke marë parasysh se prej prokurorisë republikane, prokurorisë së lartë të Shkupit dhe prokurorisë së lartë, konkretisht prokurorisë së lartë të Shkupit si dhe prokurori tjera themelore, kanë qenë në një ngërç, kanë qenë në një tabu, mos të them, me opinionin. Keni qenë të mbyllur, zotri Herë? Kemi qenë të mbyllur, është fakt, do të pranojmë faktin, kemi qenë të mbyllur, por viteve të fundit... Cila është arsia për këtë mbyllje? Arsia është se prokuroria në prokurori vite me radhë nuk ka pas nga ana e udhëheqësve të prokurorisë republikane, se prej atje fillon e gjithë kjo dukuri që të kemi ne aversion ndaj mediumeve. Ka qenë më shkaku i kryeprokurorit të shtetit. Tash me ndryshimet e situatave, me ardhjen e momenteve të reja, kemi nisur të hapemi për publikun, duhet të hapemi për publikun, shkaku i asaj se ne jemi harxojmë parat e publikut. Edhe duhet publiku duhet ta dinë se ne me çfarë pune miremi dhe çfarë punojmë, deri ku është hetimi, deri ku është parahetimi, por e gjithë kjo në suazat normales, në suazat të ligjit, për shkak se nëse edhe tregojmë, nëse jemi edhe shumë transparent me mediat, atëherë do ta ne si prokuror, të cilët jemi mbrojtës të ligjit, do bëjmë vetë shkeljen e ligjit. Si gazetari i dikurshëm, a keni bërë ndonjë plan konkret për afrimin e prokurorisë me mediat? Po ja, kjo sot që jemi me juve është plan konkret që të nisim të fillojmë për të hapur dyert e prokurorisë dhe opinioni shiquesit ta dinë se cila është detyra e prokurorit në përgjithësi dhe cila është detyra e prokurorisë së lartë në përgjithësi. Sa i përket kohës së kaluar, është një proverb shumë e mirë kur thotë nëse bisedohet për kohën e kaluar është humbje kohe. Kështu që nuk do të miremi me të kaluarën, jemi optimist që në të ardhmen do të ndryshon shumë çka. Apo i përdorni telefonat e qendrës fikse këtu? A keni frikë se dikush ju përgjon? Telefonat nuk i përdorim, nuk jam në përdorim, prej se u shpallë lajmi se është keq përdorë linja fikse e prokurorisë në përgjithësi. Shkaku sepse nuk janë në përdorim, është ajo se bëhet ekspertizë dhe bëhet gjurmim të shohim se çfarë ka ndodhur me linjën fikse në prokurorinë. Në objektin e prokurorisë, duke nisur nga prokuroria republikane në prokurorinë e lartë dhe prokurorinë themelore. Frikë, nuk e di pse duhet të ketë frikë të prokurorës, shkaku i asaj se unë nisi prej vetës, nëse kam bërë edhe nëse kam pruar ndonjë vendim, atë vendim e kam pruar të bazuar në ligj dhe në procedurë. Nuk ka hapësirë për frikë, por vetëm ndjenja se nëse, hipotetikisht flas, nëse kemi qenë të përgjuar, vetë ndjenja është e pakëndshme. Deri ku është hetimi për skandalin e ri të përgjimeve në prokurorinë publike? Ende nuk ka përfunduar ekspertiza, në bazë të njohurive që i kam, mirë në piqe disa persona të cilët janë të kiqur në implementimin e linjës fikse në objektin e prokurorisë, çfarë do të dalë nga ajo, koha do të dëshmojë. A keni marrë në pyetje këtë javë dhe ishte krye prokurori Markos Vrlevski? Po, është marrë në pyetje në vetin e dëshmitarit. Në kohën e tij është instaluar? Në kohën e tij është instaluar linja. Dhe është marrë në pyetje si dëshmitar. Këto përgjime nëse i posedon dikush, sa keq mund të ndikojnë mbi gjetjen e së vërtetës? Thash edhe pak më parë se
mund të flas vetëm për vetveten. Edhe besoj se edhe të gjithë prokurorët tjerë ashtu është ndjenja. Secili prokuror që ka vendosur në bazë të kodit penal dhe në bazë të procedurës penale nuk ka sepse të friket. A jam i sigurt 1000% se secili prokuror në gjitha prokurorit të shtetit ka vendosur për kualifikimet, për vendimet e marra, duke pasur parasysh edhe përbas ligjin për procedurë penale dhe kodin penal. A u besoni të punësuarve në prokurorinë publike tani? Përkundrazi, besimi është rritur edhe më shumë, se në të keqen atëherë jemi gjithë tokë dhe jemi bashkë. Se ajo nëse ka ndodhur, ajo e keqe ka ndodhur për të gjithë, nuk ka ndodhur vetëm për neve prokurorët apo për të punësuarit, për bashkëpunëtorët. A është e gatshme Prokuroria e Lartë Publike të implementojë ligjin për përdorimin e gjukëve, të veprojë dhe funksionojë në Shqip? Realisht, kushte teknike nuk kemi për ta zbatuar ligjin në fjalë, por mendoj se me kalimin e kohës do të sigurohen mjete, do të sigurohen të punësuar për kthis, të cilët në përpikshmëri do të mundohen që të zbatohet ligjin nga ana ime ekziston vullnet. Por vetëm vullnet, mjete nuk kemi, ballafaqohemi me problemet e tipit nëse ka nevoj prokurorët në prokurorit themelore, konkretisht në prokurorin themelore të Shkupit, kur do të vi pala që është shqiptar dhe nuk e njeh gjuhën maqedone, ne si prokuror të prokurorisë themelore, bëj fjalë kur isha unë si prokuror në prokurorin themelore, ishim të detyruar të angazhojmë përkthyes nga jashtë, që ai përkthyes të jetë prezent dhe të bëj përkthimin premaqenisht në Shqip dhe të kundërta. Ashtu që prokuroria si prokurori nuk disponon me të punësuar përkthyes për Shqip në maqenisht. A keni paguajt përkthyesit apo? Kemi probleme me pagesat, kemi probleme edhe me pagesat e përkthyesve, kemi probleme me pagesat e obdukcioneve në... Kemi probleme me pagesat e biros për ekspertizë që është, ashtu që problemet të tila kemi të shumëta. Mund të them se do të jemi të hapër për mediat. Kur të paraqitet nevoja, jemi në disponim dhe lirisht llogaritës së bashkëpunimit do të jetë i paanshëm. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TV2. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.